Për urimi i zyrës së pritjes së qytetarëve ka qenë qëllimi i takimit të rallës i ministrit Sajmir Tahiri në ambientet e drejtorisë së policisë Durrës. Ai është shprehur se tashmë me realizimin e këtij investimi fal donacioneve suedeze, qytetarët durrësak do të kenë një shërbim më cilësor, transparent dhe efektiv. Nga sot e tutje, qytetarët e Durrësit për marrë shërbim cilësor, transparent, shërbim efektiv dhe mbi gjitha shërbim në kohë rekord për të gjitha problemet që deri dje në zyrat e policisë shtetit i zgjidhin me sakrifica shumë më të mëdha. Zyrat e shërbimit qytetar nga njëra anë përmirësojnë shërbimin, duke rritur kapacitetin e qytetarëve për të besuar tek institucioni, për të besuar tek policia shtetit. Por nga ana tjetër, përpjekja bashkë me pushtetin vendor, bashkë me qeverinë, për të bërë qytetet më të sigurta, për ta bërë Durrësin më të sigurt, sigurisht nxit instiktin e bashkëpunimit qytetarëve edhe me policinë, edhe me institucionin tërësi, edhe me pushtetin vendor. Realizimi i kësaj zyre do ndihmojë të gjithë qytetarët që të kenë më tepër lehtësira në realizimin objektivave të tyre me policinë e shtetit.